Përshëndetje të dashur miq, të mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona, sot do të përgatisim jufka. Nuk e di a keni dëgjuar ndonjëherë këtë ëmbëlsirë, është një ëmbëlsirë shqiptare e cila ka vetëm 2 përbërës, por ka një super shije. Përgatiten shumë shpejt, thjesht 10 minuta dhe do të përftoni ëmbëlsirën më të mirë të jetës tuaj. Ua them me plot gojën, kjo është gjëja më e mirë që kam gërë ndonjëherë të dashur miq, ju sugjeroj shumë që ta provoni. Fëmijët e mi që vdesin për trileçe dhe sheqerpare, thanë që mami kjo është diçka më e mirë se dhe trileçja, më e mirë dhe se sheqerparja. Nuk di se si t'ua shpjegoj në shije, por janë mini lokma, aq të shijshme, aq të mira, janë të zhytura në sherbet, kanë një brumë super të butë, shkrihen në gojë, mbi të gjitha kanë vetëm 2 përbërës. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të përgatisim sherbetin të dashur miq, sepse kur t'i nxjerrim ëmbëlsirat nga furra, duhet që t'i hedhim në sherbetin e nxehtë. Për këtë arsye, sherbeti duhet të jetë duke vluar, ndërkohë që ato do të dalin nga furra. Unë kam përgatitur pak më tepër sherbet dhe më mbeti sherbet, për këtë arsye këtë ëmbëlsirë kam përgatitur 2 herë, pra kam bërë dhe një tepsi tjetër pasi mbaruam të parën, sepse e para iku për një herë të dashur miq. Megjithatë, nëse ju do të bëni thjesht një tepsi, një gotë 250 ml e mbushur me sheqer plus një gotë e gjysmë me ujë është e mjaftueshme. Unë këtu kam përdorur 2 gota sheqer dhe 3 gota ujë dhe kam bërë 2 tepsi, pra ëmbëlsirën e kam përsëritur 2 herë. Sherbetit i kam shtuar gjithashtu dhe 2-3 kokra karafil, sepse si që dini tashmë, unë aromën e karafilit në sherbet e kam shumë qejf. Pasi sherbeti ka zirë për 2-3 minuta, do t'i shtoni pak limon tos, pra 2-3 kokra limon tos, ose do t'i shtrydhni pak lëng limoni. Sherbetin nuk do t'a fikim të dashur miq, do t'a ulim në minimum dhe do t'a lëmë që të jetë nxehtë, sepse na duhet që ëmbëlsira t'i shtojmë në sherbetin e nxehtë. Tani do të përgatisim ëmbëlsirën. Për këtë ëmbëlsirë do të na duhen 3 kokra vezë në temperaturë ambiente, sepse veza duhet që të shkumoj pak. Dhe përbërësi kryesor të dashur miq, qumësht pluhur. Për këtë lloj ëmbëlsirash nuk do të përdorim as miell, as niseshte, do të përdorim gjithashtu dhe pak fryrës për ëmbëlsira, pra baking powder. Shikojeni procesin me vëmendje të dashur miq, sepse në varësi të vezës, në varësi se sa do ta shkumoni, unë do ta trazoj me mikser, por mund ta trazoni dhe me dorë. Pra, me tel dore i shkumoni mirë vezët dhe pastaj do të shtojmë qumshtin pluhur. Dikur në natona me dorë i bënin, nuk i bënin me mikser, por nëse keni një mikser, mund të përdorni mikserin. Shikojeni procesin me vëmendje, sepse siç u thash, nuk ka një mas të caktuar të dashur miq, duhet që të përftojmë një mas që nuk bie nga spatula ose luga dhe është ngjitse. Në varësi të vezëve që do të përdorni, madhësia e vezëve dhe mënyra se sa do ta shkumoni, masa e qumshtit që do të kërkoj do të ndryshoj. Ka vetëm një kriter që masa duhet të jetë një mas kompakte e cila nuk bie nga spatula ose nga luga. Pra, pasi ngjyra e të verdhave të vezëve është hapur pak, fillojmë dhe i shtojmë qumshtin. Unë e kam shtuar me një filxhan kafeje. Si fillim, unë kam shtuar 2 filxhan me qumësht pluhur dhe e kam rrahur. Pas pak e kontrolloj masën që a është mjaftueshëm apo jo, dhe i shtoj dhe një filxhan tjetër. Kur i shtoj filxhanin e tret, i shtoj gjithashtu dhe një lugë kafeje me baking powder. Dhe i shtoj dhe një filxhan tjetër. Pasi kam shtuar filxhanin e qumësht pluhur, e kam kontrolluar masën që a është mjaftueshëm apo jo. Si që shikoni, masa zgjatet dhe tërhiqet nga spatula, pra është akoma e butë për mendimin tim, për këtë arsye i kam shtuar dhe një gjysëm filxhani me qumësht pluhur. 3 kokrat e vezve që kisha unë, masa ka marrë 4 filxhane gjysëm me qumësht pluhur.
Si që thashtë të dashurmish, kjo është një ëmbëlsirë që nuk është se duhet keni frikë a do realizoj dot apo jo, sepse në të gjitha raste del shumë e mirë, thjesht konsistenca duhet në atë mënyrë që kur ta merrni me spatull apo me lugë, mos të bjerë nga luga. Masa do tjetë ngjitse, por do tjetë kompakte, nuk bije. Është si një brumë keku i cili nuk bije nga luga. Ja, pra se si duket edhe në video, nëse masa ju ka ardhur në këtë gjendje, është okay, mund ta vendosni në tepsinë e furrës. Unë kam kaluar në një qese guzhine për t'i bërë pak më të bukura për syrin, më tërheqëse dhe për ju, por nuk ka hiç problem edhe me një lugë ëmbëlsirash, duke i marrë me lugë ëmbëlsirash dhe duke i shtyrë me lugën e kafes, mund t'i vendosni në tepsinë e furrës, nuk ka hiç problem. Ato në furë do të fryen dhe do të marrin formën e tyre. Pra, nuk është e thënë që dhe ju të përdorni një qese guzhine, sepse dikur dhe në natona me lugë i vendosnin, në mënyrë të shregullt nuk ka hiç problem, sepse nga fryrja në furë ato do të marrin një farë forme. I kam shtrydhur në tepsinë e furrës duke lënë dhe vend mes njëra tjetrës, sepse në furë do të fryen dhe mos të na ngjiten me njëra tjetrën. Për sa i përket pjekjes, është një ëmbëlsirë delikate që do pjekur shumë pak. Për këtë arsye, majucat që ka formuar shtrydhja e qesës së guzhinës, unë i kam shtypur të dashurmish që mos më digjen. Pjekjen do ta bëjmë në furrë të paranxehur. Pra furrën do ta paranxehni në 170 gradë dhe do t'i fusni ëmbëlsirat në furrë. Me pjekjen do të keni pak kujdes të dashurmiq, sepse kjo ëmbëlsirë do shumë pak minuta për të pjekur, në varësi të furrës nga 12 deri në 15 minuta. Do t'i pjeki me 180 gradë, pra me temperaturën që pishni zakonisht kekun apo biskotat, por do t'a mbani një sy tek furra të dashurmiq, sepse është një ëmbëlsirë e cila është bërë, nuk është bërë me miell, është bërë thjesht me qumësht dhe si përfaqa tenton të marrë ngjyrë shumë shpejt. Për këtë arsye kini kujdes, mbajeni një sy nga furra, sepse çdo furrë është e ndryshme. Nëse shikoni që marrë ngjyrë shpejt, mund ta ulni dhe pak gradacionin. Maksimumi 15 minuta do t'i lini në furrë, por 15 minuta janë bërë të dashur miq. Si që thashë, ëmbëlsira do tjetë nxehtë dhe sherbeti do tjetë nxehtë. Sherbeti për të ruajtur nxehtësin të dashurmiq, unë e kam lënë në minimum fare, pra nuk është se e kam fikur sobën tamam, e kam ullur në minimum. Dhe kam përdorur për sherbetin një enë të gjërë ku mund të notojnë kolaj topthat e jufkave në të. Pra, si që shikoni, sa po i kam hequr nga furra, i kam hedhur në sherbetin e nxehtë dhe i kam lënë pak në sherbet duke i kthyer nga lart poshtë. Nuk do t'i lini shumë të dashur miq, 2 minuta, 3 minuta maksimumi, dhe do t'i hiqni me lugë, do t'i vendosni në një enë tjetër. Kur t'i merrni me lugë dhe t'i vendosni në enën tjetër, merrini me pak sherbet. Që në këtë mënyrë dhe kur t'i vini në enën tjetër nga poshtë, jufkat ta thithin sherbetin akoma. Kini kujdes kur i trazoni në sherbet, mundohuni që mos t'i aprishni formën, pra mos t'i dëmtoni gjatë trazimit, ama dhe duan trazuar që të marrin sherbetin sa më mirë. Pasi i keni lënë 2 deri në 3 minuta në sherbet, i heqim, i vendosim në një enë dhe i kemi gati për t'u shërbyer. Unë si ëmbëlsirë kam përgatitur në darkë dhe prezantimin për të patur dhe dritë natyrale e kam bërë të nesmen. Kjo është pra të dashur miq dhe ëmbëlsira jufka. Është një super shije, më besoni. Thjesht vezë, qumësht pluhur dhe sherbet, del një shije fantastike. Ju sugjeroj shumë që ta provoni. Jam e sigurt që për fëmijët tuaj dhe për të gjithë të njohurit tuaj do të bëhet një ndër ëmbëlsirat më të preferuara. Si që shikoni, janë super të buta, janë plot sherbet nga brënda dhe janë super shije. Ajo aroma e qumshtit pluhur, ajo shkrirja në gojë që i jep në konsistencë, e bën një ëmbëlsirë perfekte nga të gjitha anët. Kjo ishte pra të dashurmish, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni t'i jepni një like, t'a ndani me miqtë tuaj dhe të më shkruani për shtypjet tuaja në komente, pasi ta provoni.
Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpit tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.